Shka më e kare ti, gango e karit. Unë të marrë ky me ma lëpi me pshi këpucët edhe ta Mirë, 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 se si ty bëj që pyetje të Kastile si e rëpqime. Se jam gotë që Okej, gjej sekond tani, do ta bëj edhe një pyetje kam tjetër. pordh. Pyetja tjetër ashtu. Pyetja se përgjigjesh se do na qave karin. Po karin goja ki morë në herë. Jo, asnjëherë. Bo be, Për zotin. Po mbyth. Jo. Shi më na doli kjo mor klesh t'ja shirë O ti, unë Ja, unë kam, qiva unë kam motrën rregullat e mia. Budall. Po ti, mu, vjen mi lëpin ti gishtat e kamës mu. Po ti e pill motrën veme, më ti ke dal qifsha motrën pjesë po mik truni. Ti ke dal me fustan, ke hek breket, qifsha rëp tangat, ja ki nxjerr greses. Qifti jo, tani na boti mu, jo se ka marrë goj, jo se ka marrë mbyll. Si ta qiva rëp mbjell. Se Ka më budall, ti jo. Po pse do ta bëj unë këtë gjë një herë? Ha? Unë jam gjithë gos, më roti budall. Ke pa ndonjëherë ti mu live apo jo? Po kum haka i mu që jeti ja keni me gresin, ke heq tangat gresës. Si të shikosh mua live, ti ke zar, jo shoke, ti si jam unë apo jo? Si A jem pjedro. soti me vari karshët, nuk jam vari karshët, në shoku. Unë bëj shaka, po. Po di si jam unë, unë jam Po unë ku pa botë. kurva si me Jo, jo, moral kar. më bo. Kar i marum, i djegur. Po ku po kurva si me moral më por si me sedër e bur. Unë s'ka lidhje, unë seks bëj për shefin tim, qa lidhje ka ajo, edhe s'jam kur fare, unë jam gjithë kjo femër. Edhe jam tiktokere, se kam 3 Po ma vite çfarë TikTok. ti si Jo, jo. ty të kanë Po, qishë fare. vera kamionash. Jo, fare. Ja, Ore imagjinoj me Gresën në vdekt familja. Gresa ult i bo video kjo me fustan tu i heq tangat i ja bo kështu Gresës. E po na bo ti si e Po unë serioz. me Grecën kam tall trapin, o rrot kari. Po çka ki tall trapi me qa kare. si? Po, Se Gresës po nuk ka Grecën, çu kare se ti ishe qenë e tjetër ishe qimet e. unë bona 60.000 followers talla trapin me Grecën, ja, ha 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 ha. Plasi Po ju bylla për kujtoni e Grecën. kare se tani tani trapin me Po vetë. Igor e se nuk budall, ishin eroni. plasi mu. Ne S'ma me ha fare, shkëtallin parë. Unë këtë duhet zë, këtë duhet e lo, e kupton se s'ma ha fare me mu hartu me Grecën, a me u hi me Grecën. Që budalli që je. Po s'ka qi Gresës se si puno kaj se është gay. Po kush ja lajer? Po s'ke qa milon se nuk i qohet kari. Gresa edhe me Rigën se është qi. Me ty jo, me shumë tjera se ka nejt Gresa nuk e di unë që është tipi veçantë. Po kishe qenë me mund, kishe tregu baba ty. Më e mira, po, ma që më e mira jam. Kisha njek na për shpi këtu. Me kam. Po s'ki qellu me mu, ti s'kisha tregu unë ti. Po E. qa Grecë, o shok qa plas tapi për Grecën, mu me Grecën kam bo lojra. A seriozisht e ke ti? Mirë, tash do të bëj pyetje tjetër. A kishe pranu? Jo, prit tash, prit se marun, ke bo katër pyetje, hajde, me të fut me ti. Po jo, s'mi të përgjigj. Më përgjigj A, pyetjes. ti, po të ti, shiro. je pukjan ti, po dhe unë veriore Goj, jam. goj, sa një dikën nga jam, ha, la vire, po që ke qime puk jam. E, në ngjen. E, në gujor nuk më tregove, byth the se më qinë herë rrejte. Në gjë tani, a më kishe pranu me ushqimi i zezak, apo me dy të bardhë? Jo, kjo është pyetja e vështirë. Të se Pa, bëj shumë e vështirë, se në fakt ushqime vërtet, na qave kari. Pyetja, se si ta bo me vepra. 5000 pikë përgjigje për këtë. Dashkën një argëtim, Ka ju gjuni pikë. 5000 pikë kari, mos na çaj karin. Gjujnë çuna 1000 pikë, o çuna gjujnë 1000 pikë rëpqimes. Gjujnë 1000 pikë ta bëje pyetjen. Po qa? Hale ma merr karin goj, me 2000 pikë i shiva përgjigja vet. Mi gjujnë mu 2000 pikë Përgjigju, përgjigja. hec. Na qave kari. I kare. Na qave kari. Byll shpum. Mari kari. Hale çuna, çuna 2000 pikë, 1000 pikë çuna, 1000 pikë të përgjigjet pyetjes. O muqimi i zezak apo me dy të bardhë? Me ka kishe pranu? Hale çuna, amon ta provoj mirë se ç'a pyetje të boje. Ai, Hale, ja, ma, ha. 2000 pikë, 2000 pikë i qiva rob me Kjo gjuni janë, e, mu kjo janë përgjigje. 1950 pikë tit. Nuk i bëj. E kam pa, thot, unë, thot, ka dalë, thot, nga autobusi, thot. Po jo, më po, po, e, Po, po, më po, bre, ti qa krau ke fjetë, Kjo, të rrejt. kjo edhe me njerëz, a kupton se si jam publik se ka hasë të gjenerohet, se shumë e këton privat shu, kush di si e jep numrin direkt me të parën.